Sofia de Domnul, de exemplu, pe Renato, vă mulțumesc. Deklarare Komisionit për verifikimin e mandateve të Kongresit. Komisioni pasunion me vendimin e Këshillit Kombëtar Sindikat të Rreth Naftave, Shqiptar, SRNSH, datë 23/8/2022, për përcaktimin e numrit delegatëve të Kongresit të dytë, mbi bazë raportit përfaqësimit, sipas numrit antarësisë në nivel të bazës, deklaroj se u bë verifikimi plot i mandateve të delegatëve me 8 vote, sipas listës së miratuar nga Këshilli Kombëtar i SRNSH. Dhe janë shpëndarë mandatet të rregullta për gati 54 delegatë. Marrë pjesë në punimet e Kongresit të SRNSH-s delegat me 3 vote, 41, që janë delegat të miratuar të listës nga Këshilli Kombëtar SRNSH. Në bazë të normave dhe rregullave përcaktuar në statutin e sindikatës, Kongresi i dytë zhvillon punimet në legitimitet të plotë dhe plotëson të gjitha kërkesat dhe normat organizative të statutit për të zhvilluar zgjedhjet konform rregullave demokratike të përcaktuara në statusin e sindikatës së re të naftëtarëve shqiptarë. Komisioni verifikimit të mandateve, Albert Doko, Robert Kondaksiu, Ilirian Mysa. I uroj kongresit punë të mbarë. Faleminderit. Të nderuar delegat kongresit dytë të sindikatës së re të naftëtarëve shqiptarë. Të nderuar përfaqësues të sindikatave që na nderoni kongresin tonë me pjesëmarrjen tuaj. Të nderuar miq dhe të ftuar. Dua t'u falenderoj të gjithëve, të gjithë ata që na mbështetën, gjithë delegatët që vinë nga zonat navmace, nga Kurçova deri në Sarandë. Sot, mas 5 vjetësh, ne vim në këtë kongres të dytë të sindikatës sonë si një organizatë e konfirmuar me arritje dhe me personalitet në tërë lëvizjen punëtore shqiptare dhe ndërkombëtare. Arritje këto nga një punë këmbullëse e të gjithë strukturave të sindikatës sonë, si dhe në sajt unitetit që kemi midis nesh. Gjatë këtyre viteve, ne kemi përballuar momentet vështira dhe sfidat forta me të cilat ndeshëm punonësit tanë, si rezultati reformave të herë pasershme që merren nga punëdhënësit. Dhe sot jemi krenar për ato që kemi arritur. Ju shprehemi njohjen time dhe respektin tim delegatëve të këtij kongresi që me mandatet tuaja përfaqësoni interesin tonë, të cilët punojnë në frontet më të vështira në të industrisë të naftës. Të gjithë bashkë me një mendim dhe zemër të madhe, si një nevojë imperative e kohës dhe si një domosdoshmëri për demokracinë industriale, të përballojmë sfidat që ka sindikata jonë. Ne duhet i kundërvijemi çdo agresioni në institucionin tonë dhe lëvizjes punëtore në tërësi. Të nderuar delegat, të nderuar miq e të ftuar, Kongresi i dytë i sindikatës së rreth naftave shqiptar mblidhet pas 5 vitesh në përputhje me vendimet e Këshillit Kombëtar sindikatës. Sot zhvilloj punimet të këti kongresi pas i fushate zgjedhore disa mujore. Vendimet e Këshillit Kombëtar sindikatës, mi mënyrën e zgjedhjes së kryetarit sindikatës, gjetin mirëkuptim dhe mbështetjen e të gjithë strukturave tona, vendimarse dhe organizative. Për të zhvilluar në një shkallë më të lartë, funksionimin e demokracisë së brendshme të sindikatës së rreth naftarëve dhe për të bërë të mundur krijimin e hapësirave për të gjithë antarësinë tonë sindikaliste. Vendimi i Këshillit Kombëtar mbi mënyrën e votimit kryetarit të sindikatës lejoi shprehjen e vullnetit dhe mendimit të bazës sindikaliste, gjë që do të thotë se votimi për kryetarin e sindikatës sonë nuk është vetëm atribut i delegatëve të kongresit, por i gjithë antarësisë sonë. E konfirmuar kjo nga zgjedhjet e fundit që ne kemi bërë. Në të gjitha seksionet, votimi u monitorua nga komisionet e votimit dhe përfaqësues të sindikatës. Vendimet e Këshillit Kombëtar sindikatës sonë, bazuar në rregullat statutore dhe vendimet organizative, i hapën rrugë dhe krijuan mundësi për kandidimin në postin e kryetarit të sindikatës. Kjo mënyrë votimi
disa mujore, e zhvilluar fushatës sonë, është një nga votimet më demokratike, më të vullnetshme, votimi cili ka në brendinë vet shprehjen e vullnetit dhe të besimit të ndarësisë sonë. Për atë që ata besojnë të drejtojnë në betejat të ardhshme sindikale. Një nga objektivat që kemi propozuar në kongresin e parë ishte përmirësimi i gjallërimit edhe konsolidimi i forumeve drejtuese të sindikatit tonë, nëpërmjet respektimit të detyrimeve të ndërsjellta midis gjithë strukturave sindikale. Koordinimi, harmonizimi dhe bashkëveprimi i këtyre strukturave si drejtim themelor i bashkëpunimit sindikalist nëpërmjet zbatimit të rregullave, normave demokratike në procesin e vendimarrjes nga forumet e zgjedhura për të realizuar me sukses qëllimin final, mbrojtjen dhe garantimin e interesave social-ekonomike të antarësisë sonë dhe të punojse në tërsi. Miratimi i programit dhe rregullave të zhvillimit të fushatës zgjedhore të sindikatës në kuadrin e kongresit të dytë të saj, pasqyrimi i aktivitetit sindikatës dhe strukturave të saj, përparësi do të japim zgjerimit të marrëdhënieve me sindikatat kombëtare dhe ndërkombëtare. Jam i bindur se ata e merituan dhe do e justifikojnë me punë votën e tyre, votën tuaj të shenjtë. Të nderuar miq dhe të ftuar, në këto 5 vite kemi zhvilluar dialogun social, aq të domosdoshëm për të arritur qëllimet që kemi dhënë vetes. Kemi bërë marrëveshje, takime dhe biseda. Kemi bërë 2 kontrata kolektive të njëpasqeshme. Kontrata kolektive ju ka dhënë punonjësve një serë të drejtash. Ajo është garanci themelore për punonjësit tanë. Kontrata kolektive është lev ligjore që garanton të gjitha të drejta si pas kodit të punës. Ajo është guri kilometrik për zhvillimin e dialogut social. Rrisitës e kontratës kolektive janë disa që ne mund të rendisim ato më kryesore. Sigurimi jetës së punonjësve që punojnë në fronte të vështira si mas statusit naftari. Dieta ushqimore 500 lek në ditë, antidoti 1000 lek në muaj. Leja vjetore për ata që përfitojnë statusin e naftëtarit nga 4 u bën 5 javë. Nima ekonomike në rast martesash, lindjes, fëmijësh, sëmundje, vdekje dhe tjera. Pagesat jashtë kohës normale të punës. Rritja pagave në fillim të vitit 2020 me rreth 10.000 lek për gjithë punojësit të prodhimit naftës. Përkujdesja për fëmijët 15 ditë për nënët dhe shumë të tjera që ne nuk duam të hanë kohën se janë të pasqyruara në kontratë. Ne jemi të bindur se punëdhënësi i ka të gjitha mundësitë për të ndrequr gabimet e bara deri tani me indiferencën e tij ndaj naftëtarëve. Komuniteti i zonave naftëmase është nga më të varfit në vend. Industria e naftës i ka dhënë vendit tonë me 1/3 e prodhimit përgjithshëm industrial. Në vitin 1974, sa për statistikë, ka qenë kulmi i nxjerrjes së naftës dhe ka qenë plot 2.228.227 tonë naftë bruto ose 38.408 fuqi nafte në ditë. Nërmarja e përgjithshme e naftës sot Alpetrol kishte 34 nërmarje, rreth 30.000 naftëtarë. Tani ju lutem bëni bilancin vetë me gjithë teknologjinë e re që kanë koncesionarët, ne japim rreth 50% të naftës. Nuk vete 2 milion asnjëherë. Naftëtarët nuk kërkojnë atë që nuk u takon, por duan të punojnë me dignitet dhe të vlerësohen në vendin e tyre, ku kanë kohë që jetojnë e punojnë dhe kanë investuar për këtë sektor jetik. Prandaj, i bëj thirrje punëdhënësve të vlerësojmë shumë naftëtarët, të jenë më të ndjeshëm, të jenë më mirënjohës për punën dhe sakrificat e tyre. U bëjtire të gjithë sindikatave, të jemi të bashkuar dhe solidarë. Naftëtarët kërkojnë vëmendje serioze, kërkojnë vende pune për të jetuar, pak, dinjitoze, mbrojtje të ligjit, respektimin e punës së tyre, shpërblimin e merituar për të jetuar në mënyrën më dinjitoze që ju takonë, gjatë gjithë periudës së pensionit, dhe jo të abuzohet
me shprehen që naftëtarët kanë paga të larta. Kërkesat tona janë të drejta, kushtetuese e secilit prej nesh. Punëdhënësi duhet të respektoj punën e bërë ndër vite nga naftëtarët. Ai duhet të angazhohet realisht në realizimin e kërkesave tona. Të drejtën për të jetuar na ka dhënë Zoti. Të drejtën për punuar të njësisht na ka dhënë kushtetuta. Për ne ajo është Bibla dhe Kurani. Dhe kjo e drejt është detyrim kushtetues. Nëse kjo e drejt e shenjtë nuk respektohet, atëherë fillon rezistenca e mbrojtjes dhe dignitetit njerëzor, në mbrojtje të familjeve tonë, të fëmijëve tanë, të lirive sindikale të munguara. Të nëruar pjesëmarrës, së fundmi jemi vënë në dieni të krijimit të një sindikate të re, ajo e drejtorëve të drejtorive, si shtuat në përvalë petrol, me bekime dhe të administratorit të albetrolit, i cili lejon në shkeljet plot të kodit punës që të bëhen mbledhje, takime, bëhen dhe presione për të aderuar në sindikatën e re. Ajo është të quajtur sindikat, nuk ka akoma vendim gjykate, as kontrat kolektiv, por luan pisët duke shfryzuar drejtuesit e kompanisë Alpetrol Shaa dhe të ndërhyjnë në mënyrë të paligjshme me shantaze ndaj antarëve të sindikatës sonë. Është bërë modës dhe traditës në Shqipëri që të mos lejosh një sindikat të vërtet antikonformiste dhe demokratike si që është dhe sindikata e naftëtarëve shqiptarë. Kërkesat tona janë të drejta dhe kushtetuese, prandaj administrata Alpetroli duhet të ligjoj naftëtarë për problemet ja ta kanë, që nga kushtet e punës, teknologjia e vjetër, rritja pagave, indeksimi tyre që ka vite që se shbërë, për shkak të inflacionit e tjera tjera. Drejtuesve të kompanisë Alpetroli, ju levërdish më shumë një sindikat ledhë, një sindikat e përdorshme ku punëdhënësi mund të marë atributet e punëmarësit dhe punëdhënësit si mas i dresit, ku e drejta e përfaqësimit të punëtarisë të mos ndihet ku ata duhet të bëjnë dhe ligjin si punëdhënës, të përgatisin dhe dokumentat si mas shefit dhe si përfaqësues të punëmarësit. Nuk është rastësore që një sindikat e paligjshme ende të përdorë ambientet e Alpetrolit, të bëjmë mbledhje me drejtuesit e kompanisë, të përdorë kanalet zyrtare të komunikimit të saj, të kërcënojnë në mënyrë banditeske punonjësit të Alpetrolit, për të bërë antarësime efektive në këtë sindikat të re. Drejtuesit e kësaj sindikate, që quhet sindikata e sektorit hidrokarburë, mas i bëj presion strukturave tonë, kaluan në planin B, pra krijuan sindikatën e drejtorëve. Në asnjë vend të botës, ku ne duhem të shkojmë, nuk ka bërë vaki që drejtorët e drejtorive të drejtojnë sindikata. Mund të ketë në Zajrea ku di unë, por në Evropën ku duhem në vend ne, nuk ka. Në sindikatën tonë nuk ka vend për shantazhe, për këta njerëz që duhem të përdori sindikatën si trampolin për të pasuruar dhe për të bërë ledhë në duart e punëdhënësit. Në vend që sindikata dhe Shqipëri të bashkojnë, solidarizojnë, të bashkëpunojnë dhe luftojnë për qëllimet përbashkëta, është bërë udhës që për qëllime interes është meskine personale, të i vijen shkopinë në rota të kryojnë sindikata fiktive, me ndimën e disa OEQ-eve në Tiranë, që ti t'i fonde nga jashtë vendit, që janë të gatshme të bëj pakta dhe me djallin, në mënyrë që të prishin konkurencën dhe të arrinë qëllimet e tyre të ngushta personale. Është për të ardhur keq që sinqeriteti, lojaliteti dhe ndeshmëria të reaguar nga sindikata jonë në këto vite, ka shi atyre që deri dje i quani partner, është përdorur nga ata për qëllimet e tyre. Sot pikrisht ta partner që gjoja na kanë suportuar, bëjnë diversion dhe sponsorizojnë këto sindikata fantazë, pasi kështu mund të marrin projekte, të financohen dhe të pasqyrojnë punën e tyre. Si pas teorisë famshme, që nëse nuk ka problem, duhet të krijoj problemin, që të kemi punë, që të merremi me problemin. Këta gjoja partner që vinë dhe afrohen me premtimet e mëdha për suportin e sindikatës, pas të kosh, nëse nuk do ju duesh, nuk do ju duesh me, bënë sabotusit më të mdhenjë të lëvizjes sindikaliste në Shqipëri. I bëjmë thirrje këtyre njerëzve, të mos ndërhyjnë duke ndikuar në vullnetin punën dhe dignitetin e naftëtarëve.
të drejta sindikale, dhe të drejta të punëtorve, janë të drejta të njeriu, dhe ato janë të shejta. Nuk kemi ndërmend të lejojmë në përkemin e punës tonë 5-vjeçare. Dhe të drejta të punëtorve të Albetrosha. Ne jemi të gatshëm të mërojmë interesat e punonjësve të kompanisë tonë, deri në çdo instancë. Me këtë rast i bëj thirrje punonjësve, se ne jemi gjithmonë të gatshëm për të mbrojtur, përfaqësuar dhe për të mos u bërë vegël e pushtetit të punëdhënësit. Me besimin, me besimin e vazhdojmë përpara proceset që kemi nisur dhe forcimin e sindikatës së re të naftëtarëve shqiptar. Sindikata e vërtet, përfaqësimi i vërtet, ju sigurojmë se sindikata jonë, me pjekurinë që ka dhe inteligjencën që e karakterizon, do të diti bëj ballë situatave të vështira që shkaktohen nga veprimet e papërgjeshme të administratorëve të Albetrol SHA, që ndryshojnë çdo 6 muaj dhe kanë sjellë situata artificiale dhe të vështira për punonjësit tanë. Mjafton të përmendim që ka vite të tëra që ne nxjerrim naftë, bilancat dalin negative. Albetrol SHA është me humbje, po jo për fajt punonjësve, por thjesht për menaxhim të keq të administratorëve që vijnë dhe ikin. Administrata është e mbushur me të paaftë që nuk japin zgjidhje punëve, nuk mendojnë për kushte më të mira pune, për ndryshimin e teknologjisë, për të rritur prodhimin e naftës. Më e keqja është se janë dhe arrogant përdorin siglën e partisë që i ka vënë në dëty. Nuk i japin përgjigje shkresave të sindikatës dhe kuptohet pastaj se si do zgjidhen problemet e punonjësve. Nuk dëgjohet sindikata, nuk dëgjohet punonjësi, nuk dëgjohet komisioneri për diskriminim, nuk dëgjohet kontrolli i lartë i shtetit. Atëhere, këtë dëgjohet të zotrinë. Kjo pra është arroganca që ne themi dhe që ata e manifestojnë hapur. Në shkresat e dërguara flitet për pagat e prapambetura. Ka folur komisioneri për diskriminim, ka lënë detyrë në maj të këtij viti kontrolli i lartë i shtetit. Flitet për indeksin pagash që ka vite që është harruar, në një kohë kur çmimet kanë shkuar në stratosferë. Kemi çmime që janë 2 apo 3 fishuar. Sindikata jonë është ndërgjeshme dhe përgatitur për të qenë e aftë, për të mbrojtur dinjitetin e naftëtarëve dhe punonjësve të tjerë që aderojnë në sindikatë. Punojësit tanë duhet të kuptojnë se për të mbrojtur vendin e punës, për të ndalur diskriminimin ndaj tyre, për të patur kushte normale pune, i vetëm avokati tyre është sindikata e naftëtarëve shqiptar. Ndaj duhet të shtojmë radhët tona me antarësime të reja dhe të jemi gjithmonë bashkë. Të lidhim një kontratë kolektive në përmjet së cilës antari sindikatës ka mbrojtjen e tij të vërtetë. Historia e sindikalizmit që në filleset e veta ka dhënë prova se vetëm bashkimi i duarve të punonjësve me solidaritet me njëri tjetrin i ka mbrojtur sindikalistët nga veprimet pa drejta të prorëve të tyre. Jo vetëm në historinë e shoqërisë sonë, por në historinë e gjithë sindikalizmit në mbarë botën që sot i shohim të arrira, i kanë arritur sindikata. Gjëra që sot i marim si të mirëqena, si 40 orë punë në javë, pagesat jashtëorare, gjyqtarë, sigurimi shëndetësor, leja e zakonshme, të gjitha këto ka qenë luftra të sindikatave në mbarë botën. Të gjithë punojësit duhet të kuptojnë se asnjëherë nuk do të japin të drejta tona në rast se nuk luftojmë të gjithë bashkë për ato. Çdo punonjës, çdo punëdhënës, pavarësisht marrëdhënies së mirë dhe bashkëpunimit, është i predispozuar mos të lëshojë nga pushteti i tij dhe të përdorë atë në maksimum për të shfrytëzuar punëmarrësin në çdo moment që i jepet mundësia. Pranaj të gjithë, ta kemi të qartë se këto përballje duhet të mbështetemi te njëri tjetri dhe i vetmi mjet për të arritur jemi ne të sindikatës sot. Natyrisht, sindikata nuk vepron kundër ligje, nuk i thyen ato, nuk bën kërkesa të paralizueshme, jashtë realitetit dhe mundësive që ka ekzekutivi. Ne duhet të jemi të vendosur, të ndershëm, besnik të kodit të punës, të kontratës kolektive, se vetëm kështu mund të ndërmarim së bashku një aksion sindikal. Duhet theksuar se aksionet që merë sindikata
jam të imponuar nga mungesa e dëshirës së punëdhënësit për të zgjidhur problemet nëpërmjet tavolinës bizetimeve dhe me dialog social. Kjo ka qenë dhe vetë strategjia jonë, dialog, protest, përsëri dialog. Ne nuk duam sindikat që kusht ka antarësimin për të mbrojtur vendin e punës, por duam sindikat që punën, që punon, vlerëson dhe sakrifikon për naftëtarët, me patriotizëm për naftën. Ne, në asnjë kohë, nuk është lehtë që sindikata të realizojë kërkesat e saj edhe atëherë kur qeveria ka pasur dhe kontributin e sindikalistëve për ardhjën në pushtet. Kjo ndodh sepse asnjë punëdhënës nuk e ka për zemër sindikatën, dhe sidomos kur ajo kërkon punë dinjitoze dhe kundërshton ligje që nuk janë dinjitoze. Po marrim rastin e statusit naftëtarit, u bë si u bë ligji për pension parakohshëm, në 1% që ishte vjetësia, shkoj në 0.6%, me një fjallë që naftëtarët nuk u vlerësuan si duhet, ose nuk u futën gjithë profesionet. Shumë naftëtarë ka ngelur jashtë skemës përfitimeve. Në këto, ne kërkojmë të zbatojt kushtetuta për të këzuar të drejtat e punës, një drejt universale e mbështetur nga konventat e ILO-s dhe të ratifikuar nga qeveria shqiptare. Ne duam partneritet tam dialog social zgjidhjet problemeve në përmjet të rrezës bisedime, gjë që dëshiron dhe BE-ja ku ne presim të ndërsojmë. Të respektosh atë që e qohë kundështar, është taktika më pozitive për zgjidhjen e problemeve. Konsultat, gjetja kompromisit të përbashkët, marrjes përgjegjësive dhe lehtësimit situatave të krijuara, sidomos kur ka reforma të imponuara nga faktorë të ndryshëm, është kërkesa e partneritetit dhe në ndihmon të përballojmë sfida. Në pozita armiqësore me administratori nuk ka zgjidhje probleme, prandaj ulja në tavolinë, duke dëgjuar njëri tjetrin me qetësi dhe respekt, do të bëndet mundur kapërcimin e gjithë situatave sa do të vështira që fshin ato. I thash këto për gjithë sindikalistët, për dhe përdojësit e tjerë, për të besuar më shumë të sindikata, se vetë ma ty mund gjejmë mbrojtjen e gjithë këtëre padresive që në nakore. Të nërëvër pjesë marsh, duat ju siguroj se sindikata jonë do të përkra, do të mështet çdo reform të nërmana qeveria shqiptare, që i shërben vendit, që i shërben naftarve dhe që qonë për para aspirata tona. Por ne nuk do të pranojmë asot, as nesë. As edhe një reform e cila do të silë të pasoja të randa përpunoj si tanë naftëtarë. Kjo thënje të jetë motoja e gjithë naftëtarëve. Ne jemi të gatshëm për bashkëpunim, për gjetjen e kompromiseve të përbashkëta, në të mirën e vendit, në të mirën e naftëtarëve, sepse besoj fort e kompromisi, se është arma më e mirë dhe pozitive për të ecur përpara. Ajo amortizon të keqen dhe i hap rrugë perspektivës. Vetëm me dialog ne do të zgjidhim problemet e punonjësve tanë, dhe vetëm duke respektuar dialogun me administratorin, ne do të ecim përpara, në të kundërt ka kthim mbrapa, nuk ka zhvillim të demokracisë industriale. Ky dialog konsiderohet si një nga shtyllat kryesore të demokracisë. Dy fjalë për punën që kemi bërë. Sakrifica jonë është e hapur, si që ka qenë gjithmonë, ka qenë mendimeve, prurjeve të reja dhe propozimeve. Dhe nuk ka pasur një rast të vetëm që gjithë të rrugëtim 5 vjeçar së bashku u dikush të ndje i përzën, apo i pa përfaqësuar, apo së paku nuk është prehur solidariteti plot për kraja jonë me gjithë që ka patur me gjithë problemet që ka pasur sindikata. Ne kemi kaluar sfida të mëdha edhe pse me kosto të mëdha. Kemi kaluar reformën e vitit 2018, ku pas debateve, takimeve, është bërë mundur të mbrojmë 1300 vende pune që prisin të shkurtoheshin. Po ashtu, në këtë reformë për të admiruar për punën që bën. Dashur Kosta, të nderuar, të ftuar, delegat, ju kemi falendëruar për ftesën që na keni bërë në emër të sindikatës së Post Telekomit Shqiptar dhe të gjithë punojësve që ne përfaqësojmë. Dua t'ju uroj suksese të mëtejshme në punimet e kongresit tuaj, por dhe në vazhdim me përballjet
dhe sfidat goja se sindikatet. Sot këtu, në këtë kongres, kam ardhë me shumë dëshirë të madhe, jo vetëm se fjeri e qyteti imi Lindjes dhe i Rritjes, por dhe se kemi pasur një bashkëpunim të vazhdueshëm me sindikatën tuaj. Kam parë sindikata juaj gjithmonë një sindikat vërtet, që mundohet të qëndrojë gjithmonë në krahun e punojësve, kam parë një sindikat me integritet dhe moral. Më bën shumë qefi që në drejtimin e kryetarit tuaj Kostës, sot në këtë kongres shikoj të bashkuar gjithë naftarët nga të gjitha ndërmarrjet tuaja. Pasi ky është dhe misioni ynë. Ti të bashkuar.